78 nxënës ekselent të katër gjimnazeve të qytetit të Korçës janë pajisur me certifikata nga Bashkia e Korçës si vlerësim për punën dhe përpjekjen e tyre për rezultatet të shkëlqyera në mësime. Të gjithë nxënësve ju akordohet bursë mujore me një vlerë 20.000 lekë të vjetra. Është zhvilluar sot ceremonia e shpërndarjes së certifikatave për gjimnazistët e shkollës Themistok Ligër Menjë sipas kryetarit Sotiraq Filo. Projekti Bursa për Gjimnazistët inkurajon dhe motivon nxënësit për të vazhduar me këto rezultate. Është një mënyrë shumë e mirë, do të thoja unë, për t'i inkurajuar dhe për t'i motivuar këta nxënës që të vazhdojnë në rrugën e tyre, duke qenë sot nxënës të shkëlqyer të gjimnazeve të bashkisë dhe nesër profesionist shumë të mirë, të cilët do të japin pastaj kontribut të vlefshëm për komunitetin. Dëshiroj të uroj nxënësit e gjimnazit Themistok Ligër Menjë, cilët në respekt të rregullave të pandemisë i thirrën për t'ia dorëzuar fizikisht, por turoj edhe pjesën tjetër të gjimnazistëve nga tre gjimnaze të tjera, nga gjimnazi Raqi Qirindxhi, nga shkolla e Maltës dhe nga gjimnazi Platon. Dëshiroj të uroj familjet e tyre, pasi ato janë një pjesë e rëndësishme, besoj, e suksesit të këtyre nxënësve, të uroj stafet mësimore të këtyre gjimnazeve për këtë grup nxënësish kaq të përgatitur dhe të uroj gjithashtu dhe të shpresoj që në vitet e tjera do të kemi akoma më shumë nxënës të cilët do të ndjekin këto modele për të bërë edhe ata nxënës të shkëlqyer. Entela Kuruni, drejtoria e shkollës Themistok Ligër Menjë, falenderon Bashkinë Korçë për motivimin që ju jep nxënësve. Gjithmonë ndihem e emocionuar kur jam pjesë e kësaj ceremonie ku nxënësit më të mirë të shkollës nderohen me certifikata nga ana e bashkisë. Një faleminderit e madhe i shkon kryetarit të bashkisë për këtë nderim që ju bën dhe motivim që ju jep nxënësve tan. Një falënderim i madh për stafin pedagogjik i cili punon pa u lodhur me këta nxënës, por nuk dua të le pa përmendur dhe partnerin tonë më të rëndësishëm që janë prindrit. Faleminderit prindër, krenar për rezultatet e nxënësve, faleminderit nxënësve që lartësojnë emrin e shkollës tonë. Sipas kryetarit, ky është viti i 11 që Bashkia Korçë zhvillon projektin Bursa për Gjimnazist, dhe në këto vite kanë qenë të shumë nxënësit që kanë përfituar bursën mujore.